Jeta e Koli Dromenos do të ishte e mbushur me skica, libra dhe projekte arkitekturore që në vegjëli. Dhe kështu gradualisht ai do të ushqejë që fëmijë me dëshirën për të shijuar magjinë e librave dhe atë të vizatimit në letër. Këto element që do të shoqëronin gjatë gjithë krijimtarisë së tij artistike, për herë të parë i gjejmë të gjitha së bashku të ekspozuara në Galerinë Kombëtare të Arteve. Ekspozita e Koli Dromenos vjen në kurimin e drejtorit të këtij institucioni, Erzen Shkollollit, i cili mendon se ky artist nuk ka nevojë për shumë fjalë. Me elemente të ndryshme në punën e tij, si pikturë, fotografi, vizatim, arkitekturë, muzikë, besoj që është figura më e kompletuar e artist shqiptar. Disa nga tablët që janë ekspozuar që në hyrjet e ekspozitës janë autoportret, portreti së shoqes, portreti Mat Kodhelit dhe motra tone, apo mëtej Dasma Shkodrane dhe Dy Rrugët. Për mendimin tim është artisti më i rëndësishëm në historinë e artit shqiptar. Është më i rëndësishmi sepse me të fillon realizmi në artin shqiptar. Mati Kodheli ka qenë shok fëminie i Koli Dromenos. Në fakt, në historinë e artit shqiptar, ky është portreti i parë që ka bërë Koli Dromeno, sepse ka vitin 1881, ndërsa motra tone është pikturuar në 1883-shin. Në vitin 1886, Koli Dromeno fillon aktivitetin e vet fotografik, duke hapur studion e dytë në Shkodër. Piktura kalon në për një proces, kurse të fotografia shofim që me gjithë mjeshtrinë që ka e kompozimin, ajo ruan fragrancën e tharmin e jetës. Ndërsa etnografja Afrodita Ornuzi na shpjegon se në punët e Dromenos gjejmë aspekte të jetës shpirtërore, si zakone e tradita të jetës familjare që praktikoheshin në qytetin e Shkodrës. Të gjitha këto pjesë veshjesh edhe aksesorët e paraqitur këtu janë në funksion të krijimtarisë artistike të Koli Dromenos, qoftë si piktor, qoftë dhe si fotograf. Në fakt, si piktor, po thuaj se i gjejmë, do në këto që janë ekspozuar këtu, nërsa fotografit e ti janë pa numrim, janë të shumta, por gjithsesi ne jemi përpjekur të paraqesim dhe element të paraqitura në foto të bëra nga i Dromeno. Ekspozita retrospektive Koli Dromenos do të qëndroj hapur në Galerinë Kombëtare të Arteve.